Ambasadorii americani în Beograd, Christopher Hill, kanë nxitur sërish reagime me deklarata e tij lidhur me raportet Kosovë-Serbi. Deklarata e tij e fundit se Serbia mund të jetë pjesë e Bashkimit Evropian edhe pa njohje de jure për Kosovën, po kritikohet dhe vlerësohet si e dëmshme. Për këtë çështje foli dhe ish ambasadori i Holandës në Kosovë, Robert Bosch. Si fillim ai u shpreh në aspektin diplomatik, ambasadori Hill po tregohet lokalist ndaj Serbisë dhe vlerësoi se Vučić u tregua budalla që nuk e nënshkroi marrëveshjen e orit, e cila e kushtëzonte vetëm me njohje de facto të Kosovës dhe jo me njohje de jure. Mendoj se Hill është treguar i njanshëm, kurse Vučić u tregua budalla duke shënuar autogol, deklaroi ish ambasadori holandez. Ndër të tjera, në deklarimin e tij Robert Bosch potencoi se lavdërimi i Serbisë nga ana e Hill është një gjë e keqe, marr parasysh se qeveria e re serbe në përbërje të saj ka dy ministra që janë në listën e zezë të SBA-s. Dhe përsa i përket lavdërimit është edhe më keq. Kjo pasi demokracia është nën presion dhe qeveria e re përfshin dy ministra që janë në listën e zezë të SBA-s. Por ndoshta qeveria autokratike i bën investime të lehta, edhe nëse njerëzve nuk u pëlqejnë, potencoi Robert Bosch. Në dokumentin përfundimtar të samitit të paqes për Ukrainën në Zvicër, mbi 90 vendet pjesëmarrëse nuk arritën të kenë unanimitet. Kryesisht mbetet e diskutueshme çështja se si të përfshihet Rusia në këtë proces. Për dy ditë me radhë në fundjavë në Zvicër u diskutua për të ardhmen e Ukrainës. Rreth 100 shtete pjesëmarrës u mblodhën për të diskutuar në afërsi të Lucernës. Samiti u mbyll të dielën me një deklaratë përfundimtare në të cilën 80 nga 93 pjesëmarrësit u shprehën që integriteti territoriali vendit të sulmuar nga Rusia të jetë bazë një marrëveshje të paqes. Në deklaratën e samitit Rusia bëhet përgjegjëse për luftën në Ukrainë, ku ka shkaktuar vujtje të mëdha njerëzore dhe shkatrime. Këto dokumenta nuk donin ta nënshkruanin ndër të tjera Brazili, Arabia Saudite, India, Afrika e Jugut, Tajlanda, Indonezia dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Pjesërisht këto shtete vazhdojnë bashkëpunimin me Rusinë, ashtu quajtur grupi BRICS. Dhe pavarësisht sulmit të Ukrainës, ruajnë raporte miqësore me Moskën. Në draftin për deklaratën përfundimtare, kjo merr një konsiderat ndër Rusia nuk dënohet shpërimisht për sulmin e saj. Liderët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian zhvillojnë të njëjtën dhe të premtën në Bruxelles samitin e radhës, në të cilin mes shumë temave të tjera do të jetë edhe procesi i zgjerimit. Temat kryesore të këtij samiti kanë të bëjnë me vazhdimin e ndihmës Ukrainës që përballet me agresionin e Rusisë, situatën e lindjen e mesme, forcimi i kapaciteteve të mbrojtjes së BE-s dhe përgatitja e bllokut për zgjerimin e ardhshëm. Pritet që gjatë këtij samiti liderët e BE-s të japin dritën e gjelbër për nisjen e negociatave të antarësimit në Bosnjë-Hercegovinës, sipas një rekomandimi të bërë nga Komisioni Evropian para 10 ditësh. Një vendim i tillë është përfshirë në draftin e konkluzioneve që do të duhet të miratojnë liderët në këtë samit. Bazuar në rekomandimin e Komisionit Evropian nga 12 marsi i vitit 2024, Këshilli Evropian vendos të hap negociatat e antarësimit në Bosnjë-Hercegovinë. Këshilli Evropian fton që të miratohet korniza negociuese kur të ndërmerren hapat relevante të caktuar në rekomandimet e Komisionit nga 12 tetori i vitit 2022, thuhet në draftin e këtyre konkluzioneve. Sipas këtij formulimi, nëse liderët do të miratonin vendimin, atëherë nisja e negociatave do të varej nga miratimi i kornizës negociuese pasi Bosnjë-Hercegovina të përmbushte kriteret e caktuara. Ish-sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Lordi George Robertson, ka folur për gjykimin ndaj shkrerëve të ushtrisë Qëllimtare të Kosovës në dhomat e specializuara në Hagë në një intervistë për Kallëzo, ai ka thënë se ky gjykim do të nxjerrë një konstatim. Ky gjykim është një proces i cili do të shikojë çdo provë dhe do të nxjerrë një konstatim. Unë kam pasur punë me zonjën Carla De Pont, që ishte në kryet e tribunalit ndërkombëtar për krimet e luftës në ish Jugosllavi. Më bënte shumë presion të madh për të arrestuar dhe dorëzuar të akuzuarit për krime lufte, ka thënë ai. Ai tutje ka folur dhe për përshtypjet që ka për ish presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi. Kam qenë në promovimin e librit të tij autobiografik që e pati në Londër. E mbajta një fjalim ku thash që ai duhet të shfryzoj talentet e tij të leadershipit, ishte person i ndërlikuar me cilësitë e liderit gjigant dhe kush e di, ndoshta mund të kthehet në skenë sërish një ditë, ka theksuar Robertson. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Aku Presniqi e Recep Selimi janë të akuzuar mbi bazën e përgjegjësisë penale individuale me 6 akuza për krime kundër njerëzimit, përndjekje, burgim, aktet e tjera që njerëzore, tortur,
vrasje e paligjshme dhe zhdukje me forcë personave. Akt akuza fillestare kundër 4 të akuzuarve u konfirmua 26 vjeti 2020 dhe ka pësuar disa ndryshime në vitet që kanë pasuar. Akt akuza aktualisht në fuqi u dorëzua më 27/2/2023. Policia e Kosovës sërish ka konfiskuar një arsenal armësh gjatë një operacioni në veri të vendit, të cilat lidhen me dy pjesëtarë të grupit që kreu sulmin terrorist 24 shtatorit të vitit të kaluar në fshatin Banjsk, ku vra arreshteri policisë së Kosovës Afrim Bunjaku dhe tre terrorist serb të armatosur. E konsiderojmë që këto dy lokacione kanë emra, do të thotë janë të lidhur me lokacionin e parë, me Marian Radojevic, ndërsa lokacioni i dytë lidhet me Zharko Çetkovic, që të dyja në kërkim për rastin e Banjskës. Ne konsiderojmë që ky armat tim dhe këto pajisje gjinden aty për një kohë më të gjatë, tha në një konferencë shtypi zëvendës drejtori policisë në Mitrovicën e Veriut Veton Elshani. E si pas analistit dhe njësit të zhvillime politike Faton Mehmeti, Veriu i Kosovës është i mbushur me armatim serb. Serbia, që 25 vjet ka grumbulluar armë në Veri, sigurisht si janë mbledhur shumë armë atje. Andaj, konfiskimi nga policia Kosovës i armatimit atje nuk është për tu habitur, ka dhe shumë armatim, shprehet Mehmeti, sipas të cilit serbët synojnë trazira të reja në veri të Kosovës. Serbët atje janë të armatosur, ata janë një strukturë rrezikshme që presin urdhra nga Vučić për të filluar trazirat paguën nga Beogradi dhe terroristi Radojčić, thekson Mehmeti.